Magjia e këngës së ndërprer është veprimtaria për kujtimore që i kushtohet këngëtarit të talentuar Pukjan Nikol Sara në 65 vjetorin e lindjes, jeta e cilit u kput në mes, organizuar nga Bashkia Puk, Familjarët dhe Pallati i Kulturës në Duoshqyti. Pra kujtojmë një nga emrat më të ndëruar të ansambit Puka, këngëtarin elitar Nikol Sara në 65 vjetorin e lindjes së tij. Nikol Sara ishte model i njeriu, por dhe një profesionist i interpretimit të këngës popullore pukjane, i cili me timbrikën e ëmbël të zërit të tij fitoi vlerësimin e muzikantëve dhe duart trokitjet e publikut artdashës. Nikola me artin e tij të interpretimit fitoi çmim me diploma në festivale brenda jashtë vendit. Ish bashkëpunëtor të tij, regjisor, poet, muzikolog, këngëtar, instrumentist nga Puka dhe rrethet e tjera të vendit, shprehen vlerësimet e tyre për këtë figurë të spikatur të këngës. Duhet theksojmë se këtë përgojtim e rastin e 65 vjetorit, të vini së fëntarit të baharuar Nikol Sara vjen si nderim, si minoje, por dhe si omash, për familjen e ti të ndërruar, për bashkëpunëtarët të këngës, për të gjithë artistët e ansamblit popullor Pukar. Zani ti u bajon, zëna ti rrahë në zanën në tërë, së të ti dy hyre në hapsin, në mushtin tona, a e nërkën, nuk të skur, në qëtërivën të të lautës, nuk të skur, bedili kur. Solën mbresat e kujtimit e tyre edhe pjestar të familjes së këngëtarit Sara, të cilët falendëruan organizatorët. Këto dy vdekje nuk ishin një ndërkeqe, por një maksimal për ne. Pak më parë thashë si unë ndjeva në të parë shkollës pa pranim e babit. Sa do dhe atë mëronë të sukses e beci vogën, sa shumë dhe atë për që fonte, në atë ditë ashtë të nëzishë për mua si fëmi. Por të shka nuk isha kuptuar mirë, sa jo ditë do t'ju hapë të rralë edhe shumë ditë dhe të tjera pa babin. Falderimit dhe mirënjohje e thella të gjithë pjestarve të familjes për të gjithë ata që kontribuan dhe mundësuan realizimin e kësaj veprimtarie përkujtimore dhe vlerësuese. Nikol Sara mbetet bilbili i këngës pukjane. Poeti Gjokbeci, duke njohur talentin e tij, shprehej se Nikol Sara ka lindur për të kënduar tekstet e mia dhe un kam lindur për të shkruar për Nikol Sarën. Me shoqë shkullet